Jona Leka i përfundoi studimet për mjekësi në Shqipëri 7 vite më parë dhe specializimin në Itali 7 muaj më parë dhe tani po shërben si kardiologe në Spitalin Rajonal të Gjirokastras. Në momentin që nisa punën në Shqipëri, thot Jona, bëra diferencen me sistemin evropian në mjekësi ku kisha studiuar. Kur vjen në realitetin shqiptar, kupton që vështirësirat e pranishme, të pashmangshme për historikun e Shqipërisë, janë të tilla që të bëjnë të kesh pengesa. Me kalimin e kohës, kupton që pengesat janë të kalueshme. Me punë, realisht përpjekjet janë pjesë e përditshme e përditshmërisë, por kalojnë. Dhe pastaj fillon një raport simbiotik mes punës që ti bën, pacientëve, kolegëve dhe një pjesë e këtyre pengesave zgjidhen. Mjekja kardiologe thot më tej se realiteti në Shqipëri nuk është një strukturë spitalore e mirëpajisur, shtetërore apo private, por spitalet apo qendrat shëndetësore në rajone dhe rrethe. Për sa kohë nuk je në kontakt me këtë realitet, nuk mund t'i kuptosh vështirësitë, thot doktoresha e kardiologjisë. Mund të jenë vështirësi në takimin e pacientëve, pasi pacientët mund të ndodhin në zona pak të largëta dhe vështirësia për të ardhur në qendrat shëndetësore është një vështirësi e pranishme. Vështirësia tjetër ka të bëjë me mënyrën e organizimit të punës, por që janë prapë të zgjidhshme sepse ne gjithmonë jemi tolerant dhe e gjejmë një ekuilibër në mënyrën e punës së përditshme. Vështirësia tjetër janë ekzaminimet. Pjesa më e madhe e ekzaminimeve realizohen, por sistemet e referimit, mënyra se si janë të projektuara ndonjëherë mund të krijojnë vështirësi dhe nuk do thosha pengesa, por vështirësi. Ndërkohë Rovin Lara punon si mjek i përgjithshëm në një qendër shëndetësore në Gjirokastër. Unë u gjenda përballë një periudhe sfiduese për gjithë mjekësinë në momentin kur jam nënshtruar aktivitetin tim profesional. Pra, pandemia COVID ishte ajo që krijoi një ndryshim dhe një rotacion tërësor në aktivitetin e përditshëm profesional të mjekut. Na ka bërë që të jemi më të kujdesshëm dhe të jemi shumë në korrent dhe në kontakt me pacientin për çdo komplikacion mjekësor që mund të kishin nga një pandemi që ishte relativisht e re, që ne nuk e kishim studiuar në shkollë, që historia e mjekësisë nuk e njihte në këtë proporcion siç erdhi. Rovini thotë se prej një viti si mjek i familjes është gjetur me sfida, por që i kanë dhënë sipas tij më shumë siguri në profesionin e tij. Dhe mund të them se kjo periudhë sfiduese, tani që po e meditoj pak më qartë pas një periudhë kohë, më ka pëlqyer për aspektin se u futa, si të thuash, me dyja këmbët në mjekësi, pra, dhe u futa një periudhë të vështirë që më kaliti, le të themi, që në hershmërinë e profesionit tim dhe që mendoj që kjo eksperiencë pune do të më bëjë më të lehtë aktivitetin profesional edhe në të ardhmen e mëtejshme. Ndërsa Bledi Çela, që drejton urgjencën në Spitalin Rajonal të Gjirokastrës, thosë se mjek të rinj që vinë në këtë shërbim janë mjaftë të motivuar. Mua më ka bërë përshtypje ka shumë mjek të rinj që mbarojnë dhe vinë në urgjencë nga që urgjenca ka një gamë të gjithë sëmundjesh dhe sëmundja në fazën akute dhe në qofse për një mjek të rinj do më thënë është eksperienca më e mirë se në qofse arrin të zotroj urgjencën gjërat e tjera janë më të leta. Shumë mjek të rinj që më kanë ardhur kanë qenë shumë të përgatitur, shumë të motivuar, mbasi është nga arsyeja se mjekësia është një degë që domosdoshmë ka një numër të limituar dhe kjo bën një përzgjedhje shumë të madhe. Bledi që emigroi për 5 vite në Kanada u kthye në Shqipëri dhe thotë se sistemi mjekësor në Shqipëri ka shumë nevojë për përmirësime, sidomos për të mbështetur mjekët e rinj dhe frenuar largimin e tyre jashtë vendit. Do no, kishim më nevojë një rregullim i sistemit në kuptimin që specialiteti të qejë automatik. Do no, mbaroj shkollën të vjet direkt në specialitet. Ministria e Shëndetësisë ka mbështetur kohët e fundit me pagesa shtesë mjekët e rinj që pranojnë të punojnë në disa nga spitalet rajonale në disa qarqe të vendit, ku ka mungesa të theksuara mjekësh të specializuar. Shqipëria ka normën më të ulët të mjekëve për mbulimin e kujdesit shëndetësor për popullsinë me 1.2 mjek për 1.000 banor. Vështirësitë janë thelluar vitet e fundit prej tendencës si të mjekëve dhe infermierëve për t'u larguar jashtë vendit, ndonse nuk ka të dhëna raportet e organizatave qeveritare flasin se numri i mjekëve që largohen jashtë është gati i njëjtë apo më i madh në raport me numrin e mjekëve që diplomohen në Universitetin e Mjekësisë. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.